Lejoni që në emër të komandës doktrinës së vitjes të shpreh minjore dhe thellë për vlerësimin që i bëhet këtij evenimenti të rëndësishëm për institucionet arsimore ushtarake dhe forcat tona të armatosura. Për cilën e kadetëve që përfunduan me sukses programin përgatitor të oficerëve të ri në kuadër të projektit përbashkët në gardën e qes dhe ushtrinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dashur ambasador Arvizu, general Dazo, oficere, sidomos ju të ekipit Black Eagle, përshëndetje, të dashur pjesëmarrës, me vita të gjithëve. E kujtoj shumë mirë ditën kur unë firmosa atë letër që quhet letër pranimi, ishte vetëm dita ime e tretë e punës, e cila në fakt do të shënonte fillimin e një programi të ri dhe tepër ambicioz me gardën kombëtare të New Jersey-t, atë pikërisht përgatitjes oficerëve të rinj. Kjo do të shënonte jo vetëm fillimin e një dimensioni të ri në marrëdhënien dypalëshe në fushën e mbrojtjes, por mbi të gjitha vendosjen e një standardi të ri në përgatitjen e oficerëve të rinj, duke i ofruar kësaj juve, juve që jeni ju sot këtu, mundësinë më të mirë për të nisur dhe përparuar në karrierën tuaj ushtarake. Ky është një program i cili do të kontribuojë jo vetëm në thellimin e marrëdhënieve të bashkëpunimit midis forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë dhe Gardës Kombëtare të New Jersey-t, por edhe në rritjen e interoperabilitetit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke ndihmuar në integrimin e mëtejshëm të forcave tona të armatosura në NATO përmes iniciativave të tilla që ndikojnë në rritjen e profesionalizmit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Si një projekt pilot, ai do të ndihmojë gjithashtu si Ministrinë e Mbrojtjes, ashtu dhe Gardën Kombëtare të New Jersey-t në identifikimin e hapave që duhen ndërmarrë apo procedurave që duhen përmirësuar në të ardhmen. Jam vërtet e lumtur teksa shoh të grup të mrekullueshëm dhe plot energji prej 26 oficeresh dhe oficerësh dhe nën oficerësh të rinj, të cilët sapo kanë përfunduar fazën e parë të trajnimit dhe janë gati për të nisur në Shtetet e Bashkuara. E veçanta e këtij grupi është prania e vajzave, gjë e cila është realisht shumë inkurajuese. Urime të gjithëve për çka keni mbritur deri tani. Por dëshiroj të uroj suksese gjithashtu edhe në fazën e dytë të përgatitjes tuaj, fazë që do ta nisni besoj shumë shpejt. Duhet të bëni më të mirë, me qëllim që të përfitoni sa më shumë në këtë program dhe nga dijet që do të merrni në Shtetet e Bashkuara për t'i vënë ato në shërbim të vendit. E shfrytëzoj këtë ceremoni për të shprehur mirënjohjen e thellë ndaj qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gardës Kombëtare të New Jersey, Ambasadës Amerikane në Tiranë, Zyrës Odisis, për ndihmën dhe mbështetjen ndaj këtij propozimi interesant dhe larkëpamës të ushtarakëve shqiptar, e cila tashmë është bërë realitet me këtë grup oficerësh të rinj që janë gati për të nisur. Duke ju kthyer dhe një herë kontingentit Black Eagle, dua të ju them se një numër shumë i madh ushtarakësh dhe civilësh kanë përfituar nga asistenca bujare e Shteteve të Bashkuara nëpërmjet programit ime. Një ndër ta është edhe General Bazo, të cilin unë kam kënaqësinë ta kem në krah sot. Megjithatë, ky është ndoshta grupi më i madh që niset për në Shtetet e Bashkuara si pjesë e këtij programi. Nga raporti i përgatitur nga drejtuesit e stërvitjes, jam informuar se ju jeni nënshtruar një periudhë intensive trajnimi, e cila përfshinte si komponentën fizik, ashtu dhe rritjen e njohurive tuaja, sidomos në gjuhën angleze. Ky proces ka pasur si qëllim t'ju vendos ju, le të themi, në një sfond amerikan dhe t'ju njoh me sistemin amerikan të stërvitjes dhe trajnimit. Dëshiroj me këtë rast të falenderoj komandantin dhe instruktorët e këtij kursi për punën e shkëlqyer në përgatitjen e këtij kontingjenti. Jam e sigurt se nga ky proces kanë dalë edhe shumë mësime, të cilat padyshim do të merren në konsiderat në përgatitjen e kontingjentit të ardhshëm. Ceremonitë të këtij lloji
janë shumë emocionuese si për ju, ashtu dhe për familjarët tuaj, dhe dihet që ju do të jeni larg familjeve për rreth 13 javë. Por megjithatë, një gjë nuk duhet të harroni. Atje ku do të shkoni, ju përfaqësoni forcat armatosura të Republikës Shqipërisë. Ndaj dhe duhet të bëni gjithçka për të mbajtur lart emrin, dinjitetin dhe prestigjin e forcave tona të armatosura. Ashtu si që dhe ato në fakte meritojnë. Jam besim plot se ju do të bëni të gjë. Jepni maksimumin dhe mësoni dhe merrni sa më shumë gjatë këtyre javëve. Ju, siç e thash më lart, jeni grupi i parë dhe performanca juaj është shumë e rëndësishme në përgatitjen e terrenit për grupet e tjera që do të shkojnë në të ardhmen. Kjo është e vetmja mënyrë për t'i treguar partnerit ton strategjik, Shtetet e Bashkuara, që ne e meritojmë ndihmën dhe mbështetjen e tyre. Ky është dhe shërbimi më i mirë që ju do të mund t'i bëni forcave të armatosura, vetes tuaj, kolegëve tuaj, të cilët presin me padurim të ndjekin të njëjtën rrugë që do të ndiqni ne. Ju do të keni të gjithë mbështetjen time si ministre mbrojtjes, padyshim dhe mbështetjen e shtabit përgjithshëm. Jam më shumë se optimiste për suksesin tuaj. Edhe një herë, ju uroj nga zemra urime dhe suksese në këtë hap të rëndësishëm për karrierën tuaj. Këshilla ime e fundit është: mos harroni se pritshmëria jonë ndaj jush është vërtet e lartë. Ndaj bëni gjithçka që të mund të ndihemi krenar për ju. Jam e bindur se kështu do të jetë. Ju faleminderit dhe ju uroj rrugë të mbarë. Those martyrs and many others who have made the ultimate sacrifice for their country serve as an example and as an inspiration to those of us here today, serving in the defense of our great nations. This morning we are here to celebrate a group of such dedicated men and women who have volunteered and qualified to serve as U.S. trained officers in the Albanian Armed Forces. Që kanë bërë sakrificën sublime për vendin e tyre, shërbejnë si një shembull dhe si një frymëzim për ne këtu sot, të shërbejnë për mbrojtjet në kombeve tona të mëdha. Të mëngjesin jemi këtu për të festuar një grup burrash dhe grash kaq të përkushtuar që janë ofruar vullnetar dhe janë kualifikuar për të shërbyer si oficer të trajnuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në forcat armatosura shqiptare. In the past 2 years, I have personally witnessed Albania's junior officer development program start with a vision, mature with the cooperation of many, and ultimately take flight in the establishment of this first pilot class of the Albanian New Jersey Officer Candidate School course. I want to emphasize the scale of this program. While in the past, international students have gone to federal OCS programs, and even to some state OCS programs, never before has a National Guard unit taken on the mission of commissioning an entire cohort of officers for a foreign partner. This groundbreaking event is one of the finest examples of bilateral cooperation and trust that exists between our two armed forces. Gjatë dy viteve të fundit kam qenë vetë dëshmitar se si programi i zhvillimit të oficerëve të rinj të Shqipërisë nisi me një vizion, u posh me bashkëpunimin e shumë personave dhe së fundi nisi lëturimi në ngritje të kësaj klase pilot të shkollës së kadetëve shqiptar në gardën kombëtare të New Jersey. Dëshiroj të theksoj përmasjen e këtij programi, ndërsa në të shkuarën studentët në kombëtar kanë ndjekur programet federale të shkollës për kadet, për oficer, madje kanë ndjekur programe shoqërore të shkollës së kadetëve për oficer. Nuk ka ndodhur kurrë më parë që një njësi e gardës kombëtare të marrë përsipër misionin e gradimit oficerët e një toke të tërë oficerësh për një partner të huaj. Kjo aktivitet inovativ është njëri prej shembujve më të shkëlqyer të bashkëpunimit dy palësh dhe i besimit që ekziston mes dy forcave të ndërtuara armatosura. The vision of this program has served to inspire many who currently serve in the Albanian Armed Forces and will prove fundamental in the future of those currently serving and those who will join in the years to come. The group you see before you today, known as the Black Eagles, Class 001, has already made sacrifices in taking part in this program. These soldiers
and their families have gone to extra lengths to prepare for their time apart, and this contribution is something that cannot be understated. Vizioni këtij programi ka shëtuar për të furnizuar shumë persona që aktualisht shërbejnë në forcat armatosura shqiptare, edhe provohet si themelor për të ardhme në atyre që shërbejnë aktualisht dhe të tjerëve që do të bashkohen në vitet që do të vinë. Grupi që shikni para jush, njohur ndryshe si Shqiponet e Zeza Klasa 001, kanë bërë sakrificën e pjesëmarrjes në këtë program. Të anëshmarët e familjes të tyre janë vërtetuar shumë për të përgatitur për kohën ku do të jenë të ndarë nga njëri tjetrit, dhe ky kontribut nuk mund të minimizohet. New Jersey and Albania have a special relationship as participants in the state partnership program. This is a relationship that has continued to flourish and mature during its 15 years of existence. The New Jersey National Guard has successfully completed over 100 separate joint events with the Albanian Armed Forces. New Jersey Guardsmen and Albanian soldiers are currently deployed together in Afghanistan as part of the fifth rotation of our joint military advisor team. New Jersey, like a trusted friend, can be counted on to support this and many more events like it in the future. New Jersey dhe Shqipëria kanë një marrëdhënie të veçantë si pjesëmarrës në programin e partneritetit të shtetit, një marrëdhënie që ka vazhduar të lulëzohet dhe të piqet gjatë 15 viteve të ekzistencës së saj. Garda e New Jersey ka përmbushur me sukses mbi 100 aktivitete të përbashkëta të veçanta me forcat armatosura shqiptare. Ushtarët e Gardës Kombëtare të New Jersey dhe ushtarët shqiptar aktualisht janë të dislokuar së bashku në Afganistan, si pjesë e ndërsisë së pesë të ekipit tonë të përbashkët këshillues pushtarak. New Jersey, si një mik i besueshëm, mund të llogaritë se ta mbështesë këtë, si dhe shumë aktivitete të tjera si ky, në të ardhmes. Sikundër e tha ambasadori Arbizu, është unike sepse është unike edhe për Shtetet e Bashkuara, për Garden e New Jersey, që përkrah për herë të parë një program tillë, po njëkohësisht është unike edhe për ne, për forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë dhe Ministrisë Mbrojtjes, që për herë të parë dërgon një grup kaq të madh oficerësh për të përgatitur në këtë nivel. Dhe ndejoni të bëjë hon përshëndetjes dhe fjales së ambasador Arbizut, që ishte një rrugë gjatë për të arritur deri këtu. Më lejoni të kujtoj të gjithëve që jo larkë, 7 muaj më parë, ose 7 muaj e disa ditë më parë, ishte ministra Kodeli që firmosi programin, ose vënien e jetë të këti programi pilot për dërgimin e këti grupi kadetesh për të trajnuar në shkollën e kandidatëve për oficerë në New Jersey. Të edukosh në shkollën e kandidatëve për oficerë në New Jersey, apo dhe në atë federale që do të shkojnë dy prej ushtrit që përmenda, do të kërkojnë një ndryshim në radhë parë në mendësi, mentalitetit, në mënyrën e jetesës, në mënyrën e perceptimit të mjedisit që ju rrethon, të sjelljes dhe padyshim dhe të mënyrës së të bërit biznes, mënyrës së si silleni, së si veprojni jetë. Do të thotë që kur ju vjeni përballë një situate, ju analizoni dhe e shihni eksaktësisht më të mirën asaj që ju kërkohet, duke mbajtur njëkohësisht dedikimin ndaj njerëzve që ju kanë besuar. Ky është një nder dhe kënaqësi që ju jepet e që s'mund t'ja marrë askush. Because they're all candidates. It doesn't matter whatever they used to be in their past life.